Shqiptar, a jena shqiptar? Na jena jena diaspor. Na jena jena fol shqip show. Mirëmbrëma, ju përshëndesim nga show Fol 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 shqip. Mos e ndroni kanalin në Radio Televizionin 21 se pasha nonën. Po u kallzoj aty ç'o bëj? Çe? Si nga qyteti më i bukur i Kosovës që është Prizreni. Më i bukur është në Kosovë Prizreni? Po, Prizreni. A mendon që më kishe rraf mua dhe Marashin tek e tek? Sa një të guxim shumë me dalë me mu, ti ne. Mike Tyson e ka shpirtin luftarak, po ashtu të dhone kam shpirtin luftarak, me kom qef për ba venin e parë në Kosovë edhe venin e parë në Shqipëri. Me të gjetë një trajner, a rikthehesh përsëri në boks? A kishe dash? Po. Po? Me luftu? Sa e kum lanë dyqysh. Kjo është e fotoja e vërtetë e shqiptarëve. Mos u largo, po të lutem shumë. Dikur ti mu lutshe mua, tash të lutem mu. Unë jam kom diku 160 160? Po, 162 ose 3 kg. A të ka nimu sporti edhe disiplina edhe dieta në karrierën tënde? Kur labëritë thura këngën, moj e shtrejta labëri. Për me knu kongë rapsodike do të më koni hap. Ani, unë se kom ato. Ditë e natë kujtoj me mall, zemra në ty. Shqip. Çdo të shtunë, duke filluar nga ora 20 në Radio Televizionin 21.